من أيام محمود أرناؤوطي، جيالي عبد القادر أرناؤوطي، بابا يم كوري كاباس تريفيت كدال ما بمديشن في فريلت استوغس انسيري مهاجر ينكان أكو ينكان مهاجر كان دال نمي انانشين تدوت نيشن ما بزيسي بر هاتر بابا ستان كدال انسيري مبسو ديالن ناتكو اكور اشكاي انسيري وريت اتيه بر بارا يكا ديك نانا كور يكا ديك نانا يكا باس كتر بيت بار اشكا اكا ريت نيركا با ايا نكو كون نيرك وكان ما شم سنان ايا نانا تي اكا باس امنن نانا بابس اكا باس امنن شانا انيركا اكا باس امنن زيزا مجاري ايا نيركا اكا ريت اكا روت ما شم سمكون نان بس اكا باس ما ببجيشن الديال بر حسرت وكان باس ديال تتر وكان ايا قلويا فتارة اكم سو بابن اكرويد بابن تم سباري لكتيري بابور يا اي باب ديشي يامي اكمارة هر بابن اكشتي بفنون زنات صحاته به مثلا اي ميشتري كلو كاني بوغل ميشتري تيسي وكان تو فنون دشان صحاته به اكما تني هوج اتماسي اشن نشام من دمشق يسوي محمد صالح فرفور اكا شتي مكنوت اي هوجا اكا باسا تركا كترم ذات بيت كنايت انت تا اي هوج بيمضت بيت تيرا قاطي دكتيري ومسو يكم سو ديغا تفيس كريت يكم سو عربيستن جون عربيستن مير سي كاشكولو پر پارا نشكول فلورة تاني اتيه كباجدو پر جوس عرابي پر شريات پر پون تفيس كريت اي هوجا يكاسان الدوات متصان كادري شستكا نزيد بابا آمنن فتصويمي عبد القادر سي بابا يتيك تون نبريل كل أوليند يكا نزيد آمنن كادري يكا صان فتنزيد مي آمنن عبد القادر يكا صير عبد القادر بي أتهير يتاني يكا ميت آمني عبد القادر كريد دنيان زوتت مليبرا سي كابونو مشاسني مطلي فر إنسان كو إيش من يفكى عبد القادر أرناؤوط بشي كميت آمنين ليتن بتفتيمس من فشافورت كادري شيشيكا جيت بابا يبت كتو كرو كان إبريل كستو قد كرو نمت دكتيري كادري كميت مات آمن كادري بو إن يوفشم بوتن مسلمانين توكن عرابين تولي فرباني الدنيا بزوتت مساني ون يوفتوسي عبد القادر أرناؤوطي نياني سي وكان ما ينيوفشم في هجل أربة دماسكت في هجل أربة مسلمان في نكت كوسي هنا كانتا هنا في بابس يمسو متى كمبنو نكوه جاتشو كمبنو متى ليبرا شم كمبنو متى آفر نزة تدبيت أتو فيتسي يكمبنو متى كرسي هراي سيو كان يوبش باب برمو وكان باب وكان بروفيسور وكان شاكي وكان ولا وكان كيت أتو تميرت سي كاشف إنساني مي جيت مني إنسان تتر
i ka pas baba jem rahmet që i pas shpirti, për shtu në reune, masa ne i akum gjitë djallit par, emnin e tina Abdul Qadir, që unë jaftu në botë dhe një atë zotët, e të shti mërë Abdul Qadir i djalli jem atë punu me ne, me mund tash, e ka një sara i, ju kanë bëtu që shërë zotët, tri libra e i katër të ashtë në trupë, e kja është fitimja e madhja e familës tonë, se më vazhdu kja familë për gjithë me punu me botu livrat të fejtë të islame, e të kulturët islame, e të gjanët si bojnë mirë, insha Allah, në Kosovëve, në Arabi, në krejtë toke në muslimanve, sa të gjithja kja dënja e zotës, insha Allah. Tëni, kja familë jonë, atin, në tokën arabe, gati unë joftu me emnin e babes, emnin një shak tjetër e ka pas, atje në Siri, tani o shku një ardën, me thojnë Shuaj Bernauti, ra ju kanë shoki i babes, rë profesori jemi, më kam su muhe, shishë më kam su baba, ra ju ka punu mirë, i ka punu dhe librat shumë të kulturës të fejës, e të hadisën e pejgamberit, alihi salatu wa salam. Tashti, me këto tri emna, Abdul Qadir Arnauti, Shuaib Arnauti, Mahmud Arnauti, që shirë zotit, s'ki vend dënja zotit pa i njoft libret tonat, e disa libret tonat jenë përkëthirë në gjuhat tjera, kanë një që shirë zotit mu lip, ku të shkajshën dënja, i lipin ato botimat që i kena pununa. E u barë kja dhe mësan si në tokën e arabe, në tokën e muslimame, si familja e ilmit ashtë, që sirë zotët. Libret e si i kena punu, që sirë për zotët, lipin kutë jashtë, kutë jenë muslimant. Pse e dinë si këta punojnë, si ka duhet më kanë puna, të sigurta punime tine, e krejt alemat e talebet që janë, e profesorat, e studentat, i lipen që shirë për zotët libret tonat, pëse janë mëtë njofëshëm se ato tjerat që i kanë punu të tërkosh. Pëse na punojmi që shirë për zotët, si zdojtë më kanë puna, nuk shkirmi përfitim të dënjas, po këshirmi përfitim të ahretit, në që Allah, sa të jenë gjallë, e sa të mujmi me punu. E shtu jë mësu, unë e pi babe, e pi mëlla Shuaibit, shokën e tina, e kështu e këmësu, ere djallën të më që Allah me punu, e bahat, në që Allah, dikur në rëma mirë se baba i ti. Unë e sari herë, jë më kanë në Kosovë, në vitën e 1931, 1977 jam arsë parën herë këtu, i kom pas 23 vjetë të tërë. Atëherë, Kosova, më kanë lejse, të ashti që shirë keni dalë liri të re, për para u kanë mazër puna e fejes, e ma kanë e mazër puna e jetës kretë. Atëherë, u kanë gjamia e stogët, se na i kena koshuritën vrejtë të stogët, e i kena të zakët e babës, silajt, jenë, në istagë. Ashtë i stogu, qëtës i vogël, e ka arë një katon të vogël nga të sajnë, i thonë, istogu i vogël. Atën i stagë të vogël jenë kanë, të zakët e babës, këmë shku atëherë në shpitine kur këmë bri këtu, e këmë pitë që u kanë para Ramazanit një 4-5 ditë atëherë, këmë pitë a keni gjami, më thënë po, sa shku ashtë, hajde një mërmi atje, më thënë vëlla, gjami jam shelë, sa pëse, sa s'kena hojë, se 6 vjetë gati jam shelë, gjami ja, hojë s'kena. Më sa shajtë një, kështë i ka shetësat të gjamiës? Më sa një plakë, po ashtë i smutë shumë. Më sa
I morën e tre katër burrat të stogut që janë kanë të njohshëm atë. E shkumte ai plaku. E thash po kam shef punë me shël jamë jeni me far Ramazanin sot. Se unë jam këtu tash. Më thot më hatër për të hapi vesh. Duhet me marr lejen një herë pi pejes, se na jena të lidhën me pej. Së shani, atëherë u kam meftia e pejes, e kri gjallari i pejes, u kam një burë se se ka pas shqiptin, rahmati pas shpirti, arimi madhë u kam, Molla Muhammed Gashi, atëherë, a ju kam shoku i babes tëm, e më ka ditë muë se u kam diherë në Siri për para, e kom më ka pa në Siri, u neftu me mund Siri për para, dhe në neftu. Kur shkova me ata bura, me ata në shpitina, më ka pritë shumë mirë, u gëzu kur më ka pa shumë, kur i thash, po kam shef me shef jamien e me falë atje Ramazanin, më sa ma gjithë shefe, unë e më bëhat shefi e knasë në ti më konë këtu të na, më api më shkrujti një leje atëherë, më sa s'ki sara për e marë një leje për e me, për e me, më shkrujti një leje tërë, si filani Mahmud Arnauti më konë imami i jamis i stogut, pi këtë sot zhjenën ta, e sot është këtu. E dhe këtëri tash e kom atë lejen në dorë teme, e kom punu, atëherë e kom qelë gjamien, e këna la kretë gjamien me kretë së gjarda se i ka pasë tokës kretën kam pluhën, e natën e Ramazanit i kom falë të ravit, atë dikë e jëmë lezë gjamati, e jëmë lezën për gjithë ditë, E për të ditë ja bëjqa ka një vazë vogël mas dreke e mas shqinije, të një umlëzën djem të ri e bura të lifare, për të ditë ka një të një shpi, mërshen eftar atërë, e vishen atë djem të ri mas të ravive, kër i falëshem në të ravive, o këtëjshem në atë shpi, vishen djem të ri e bura, në vetëshem për të lifar punet fejse në atë kohë, I kom shku tre muj, 10 dit, të pare nëherë kër jëm kanë këto, 100 dit. Kër u ba, atëherë dita e Bajramit, të Ramazanit, e kom kënu hitë për në Bajramit në atë kohë. Më ranë men, se gjemija ishë pa minare ishë, thash ma, një pun duhet me aba këtinve, një pun të mirë duhet me aba, e me lanë për gjithë në që Allah. Më munu me hapë minare në gjamiës, që gjamiëa atë herë pa minare ishë, e pole me ta, masi e kriva hitme në të bëjramet, që sash gjamatët që janë kanë kretë, u kanë gjamiëa më rana, e për jashtë të kretë plëtë, janë arë pi vrej dhe pi stoga, pi të lifer veni, sash Unë e kam dëshire me e pakit gjamien me minare sa ma shpejt. Shka të muni me më ledhë pare për këtë punën, më ledhë një. Në atë kohë i kam ledhë në do këtë 5 milion dinar të vjetër se janë kanë të Jugoslavijës. E kanë punu sa ma shpejt e kanë hapë minaren në atë kohë që shirë zotët. E kam dalë Një ditë masi u hapë minarja u nalë që shirë zotët për atëherë, e kënë kënu zanën e shenijës, një ditë në ta naltë me zanën tëmë, pa më grifonë, pëse për gëzimit se e kënë pa atë minarë që shirë zotët, si u hapë, u tashti kamet për atëherë dhe këtëri tashtë, në shalë jetë për diri, sa tashtë për atë njohë. Kja një punë, Më ka këzu zemrën, më ka këzu shumë pëse jëmë kanë sebeb i sajna në atëherë. E tani gjamija masanej si shërdotet nuk umë qelë ma masanej, kam e të qelë në dekteri të dhe, në shala jetë për gjithë sa të shkja këtë njohë. Atëherë kër jëmë kanë në Kosovë, jëmë kanë kushtet ma ndrise, u kanë pak mazër puna, e fejës, të është që shërë zotët jenë atë e po para tri vjetë e më kanë këtu, 2006, jenë kanë një mledhje këtu më kanë sirë,
e kom pa Kosovën rrishe, e tash ti erë një herë kur jam arë tash, një mi e nanë që jenë në ta, vitë një mi e nanë, di mi e nanë, erë ma mirë, shumë që sirë zotët, pëse tash ti ka dalë Kosovën liri, I ka punë të vetën, dorë të vetën, nuk ka kush me sunu për jashtët, që sirë zotët, unë rëshën punë të fejës, unë rëshën punë të gjamiës, gjamiëve të kretë Kosovës, ka të shkaj së tashti I gjanë djem të ri ma shumë se 80% gati e vajzat të reja, e kja është një fëtimi madhë për fejtë e islami, alhamdulillah. E refer Kosovë, se ata gjinja si jenë fetarë, jenë dintarë, ata jenë ere punëtorë të mirë, ata bahën babat mira, e bahën nanat mira, masane, inshallah. E kena imet, inshallah, si feja shkon mirë, e fetarë shkon mirë, po kom dëshire gjithë e kom folën të lifer venin, të lifer gjamije, kur jom kanë, si mi pa shqiptarë të tanë të menidorë, muslimantë si jenë të punu, si jenë që shku ka punë e fejes, si për njekën fejen, si për kafën fejen, më kanë ere menidorë, mos më prisë, njani me shesërën për dëpun, dvogla për dëpun, se nuk janë krisorje e fejtë islamë, po janë punë që mundët pëshish, njani mi kape, njani me lane, ato punë dvogla, duhet më kanë, dhe më thamë, sëbëb më prish njani me shesërën, po duhet të tante që Allah më fënu, shish donë zoti, shish donë pejgamberi, alihi salatu vësselam, puna e fejës, Kom shep dhe fjallë me folë për këtë punë, se duhet këta fetartë, këta djemë tri, e burat, e gratë, e vajzat, kretë më kanë me një dorë sa të muni. Pse? Për disa punë të vogla kanë herë këprisit njani me shetërën. E ato nuk janë dhe më sanë janë, gjatë madhe janë dhe më sanë. Pse? Hazreti Pejgamber Mustafaja, kër u kanë Medinën Munawara në atë kohë, I ka pas shesnit të tina, për të lifer veni. E kur ata, se ka kapë një anë I shetët një pun të vogël, mi thanë, për shqita, jam, une, për shqita e për ila atat mirat të krejtë që I ki. E 90% që që rëzbi dhotët pun të jenë, krejtë me Yani pojtu me njani me shetërin. Në kështë janë një 5% ka një herë. Yani dhe më sanë kja bahët e kja s'bahët. Ato nuk duhet më kanë spari një herë me I kapë e të një milan atë 90%. Po I kapë me I kapë 90% një herë para. Me punu me ta për më s'mu prisë njani me shetërin. Pe me ditë si aja feja jona, që shirë pizotët, dinu l'islami, dinu jësërin, dhe lejse dinu asërin, dhe nuk është, feja e kolejshme është, që shirë zotët, nuk është, e zërshme. Njani e këptan punën që stu, njani e këptan punën që stu, po është po duhet mi pitë hëgjallarë që janë ta në shtetë këtu. E mi pitë për ato punë që dikush nuk I dini, dikush I dini, për mos më prisë njani me shetërin, se kja jeta këtu, Kur të nisit, njani më prish me tjetërin, prishet e reja ta krejt më shkako. Po kur në rejsen njani me shetërin, e pajtohen njani me shetërin, e kupton njani shetërin, nëse Allah kur nuk prishen asë njerë. Tani, unë e thamë ajse ashtë fetar, ajse a fetar, punët më kanë e repëntor I mirë. Pse? Aj e runë atë venin se punën. E dinë që Zoti ka me pitë më së mrami. Aj më ndonë për hajrën e vatanit, për hajrën e komet, për hajrën e shtetit, se dinë si mas pari Zoti ka me pit, jo robi. Për shtu në qalla, ata, jani, djemë tri e vajzë tri në qalla, e dinë ti, kja feja jona, është dritë për dunja, e dritë për ahret në qalla. E, po, ata si si janë, dhe më sanë, e të kapën me fi. Duhet, Mi pas fetarët me të punë të mirë, pëse? Se arë ata për parës janë kanë, të kafën me fi, shtu duhet njeri me duru, duhet me basabër, dhe këtëri të fetan ata tjertë si hala nuk janë të lidhën me këtë fi, nuk janë të njekë këtë fi. Jo,